Alo, mirë mëngjes, me kënd po flasim? Po, flitni me një banor prej fshatit Alaba, komuna e Podujevës. Po, i nderum, cili është problemi? Problemi është që tabelat e emërtimin e rrugëve nuk është kry këtu në komunë në fshatin tonë hala asnjëherë. Kemi bo disa herë kërkesa për me ndryshu emrin për me emërtu rrugë, nuk kanë dalë fare, nuk është tu na marrë parasysh kush. A ka mundësi me bo pyetje në komunë me ditë pse nuk po dalin me bo emërtimin e rrugëve në fshatin Halabak? Pa tjetër, e kemi vetëm pas pak në linjë të drejtpërdrejtë edhe kryetarin Bulliqi për problemet të tjera, do pyesim edhe për këtë shqetësimin në Halabak. Pra nuk ka fare tabela të emrave të rrugëve? Jo. Edhe kemi bo disa ndryshime, kemi bo kërkesën me bo disa ndryshime, nuk është bo e që 3 vjetë, a 4 e bo ndryshime, kemi qu kërkesën, as kthejmë përgjigje po, as jo. Po. Pa tjetër që do të pyesim kryetarin Bulliqi. Falenderoj shumë, zotri, për thirrjen. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit, ditë mbarë. Do të kemi pra vetëm pas pak kryetarin e Podujevës Shpejtim Bulliqi dhe në mesin e ankesave do të pyesim edhe për këtë rastin në Halabak të Podujevës. Pra, rrugët janë, por mungojnë tabelat me emër.